No bordë një shtëpije, beta së mballë e jetët. Dërsa në shtëpinë për ballë, a një semër vuan tijet. Është një vajzë e prishtë e bukur, që mendon në veri pa gjumë. Sonte me vellon e bardhë nuse mund të isha unë. Nuse në atë shtëpinë do shta unë do isha sotë. Dhe njëre e bardhe e bukur, spret në syje i betë lotë. Dikur mua më ka dashur djali që po betë dhe ndër, por aq shpejt e aq papritur shkoj gjithë shka si në një ndër. Këngët, zërat dhe urimet i shkojnë mu të këdo ma branda. I gjëmonë e vesh daullja, si kur do t'i shkullet zemra. Ajo eshturi në shtratëri dhe të gjon klarinet. Bjeri një erë me të qarë, bjeri për mua të shkretë. Në shtëpit pra njëra tjetërës, dy vajza që derdhin lotë. Njëra se është për nuse, tjetëra se nuk u pëtotë. Sa e qutit që me kjo botë. Dikur mua më ka dashur djali që po betë dhëndër, por aq shpejt e aq papritur shkoj gjithë shka si në një ndër. Ajo eshturi në shtratë, rridhe të gjon klarinetën. Bjeri njërë me të qanë, bjeri për mua të shkretë.